Maqedonia e Veriut nga valët e të nxehtit ka hyrë në fazën Portogalli, si dhe Ministria e Shëndetësisë rekomandon qytetarët që të kenë kontroll të mos dalin jashtë nga ora 11 deri në orën 17. I pyetëm qytetarët se si po i kalojnë këto ditë të nxehta në Shkup dhe ata u përgjigjen. Vallaj me të vërtetë është shumë nxeht. Nxeht është, ama njerëzit ka shumë pak se është shumë nxeht. Si po ja dinim punën? Punën ja dalim me vështirësi se shumë nxeht, vallaj me të vërtetë nxeht. Ama shumë ka pak lëvizje ditën. Ama mas gjashve është ma flat, është ma shumë njerëz dalin. Gurbe qartë na majnë, ma gjallë janë. A mund në tregoni si ka një të ditën zetë? Po, që normal, si ditën zetë. Qishme? Apo këni probleme shëndetësore? Jo, jo, pineve jo në herë. Unë jo, personisht jo, po duke shë nërsha ka, ma pleshtë, sigurisht. A ka lëvizje të njerëzve me që është në zetë? Sot më pak, a ka pas, lëvizje ka pas, për sot pak dishka më. Pa ishtune, normal e ditë vikendi. Po i halon i të ditë nëzajta shumë? Të ditë nëzajta shumë mirë, për së i mirë. Apo keni probleme shëndetësore? Jo, si jena probleme shëndetësore. Ministria e Shëndetësisë ka rekomanduar që të lirojnë nga detyrat e punës grupet më të rrezikuara si gratë shtatzëna dhe të sëmurët kronik. Në institucionet për kujdes të fëmijëve nuk duhet të praktikohet aktiviteti fizik dhe fëmijët nuk duhet të nxirren jashtë në periudhën prej orës 11 deri në 17. Vala e nxehtë me temperaturat e larta do të vazhdojë edhe në ditët në vijim në territorin e vendit, njoftuar nga Enti për Çështje Hidrometeorologjike. Temperaturat maksimale nesër do të lëvizin nga 32 deri në 42 gradë.